Sa më shumë afrohet data e nisjes së sezonit të dytë të Big Brother VIP, aq më shumë shtohet edhe kurioziteti për të mësuar banorët që do të bëhen pjesë e aventurës mbi 100 ditë. Prej kohësh tashmë kanë nisur dyshimet për emrat e parë që do të bëhen pjesë dhe dita ditës qarkullojnë emra të rinj që pritet të bëhen pjesë e reality show-t. Kthehet është mësuar se aktori I njohur Ramozaria dhe DJ Adam, emri I vërtetit të cilit është Ilir me Mushaj, do të jenë dy banorët e tjerë që do t'i bashkohen kastit të konkurrentëve të Big Brother VIP 2. Nga vetë artistët nuk ka ende asnjë reagim, megjithatë edhe pak ditë kanë mbetur që gjithçka të konfirmohet. Kjo pasi spektakli do të nisë këtë të shtunë më 24 dhjetor, siç është konfirmuar edhe nga vetë produksioni.